Një banesë dy katëshe në lezhë është bërë objektivi një sulmi me lëndë plase, orët e vonatës është tunës, një person i pa identifikuar, ka edhur lëndë plase në oborin e banesës a Aleksi Vanajtë, në fshatin ishullë shëngjin të lezhës, teksa në banesë në dhej vetëm nëna e ti, 80 veçare, nga shpërthimi pati dëme të vogla materiale, dërsa policia e cila anë bëriti me njerë në vendin e njarjes, nisi një sihetimet në lidhe me rastin. Nga verifikimet para prake bët me dje se brenda banesis është hitu një kapsol detonatore e cila ka shpërthyër, pjestarët e familje si vanaj kanë deklaruar në polici se nuk kanë konflikte, dërsa blut vjojnë dhe primet hetimore për sërimin e plot të rethanave. Autori mendojnë se ka qënë një personi maskuar dhe duke përfituar nga ersira, ka arritu të veproj dhe është larguar pa lëngjurëm. Blut e leshës po analizojnë kamerat e sigurisë në biznese dhe banesat në zonë për të praj lëvizet e para dhe pas në gjarjes, mund të ndimon në identifikimin e autorit në gjarjes.